Në raportim do të duhej të ishte Ministri i Infrastrukturës Libor Naliu, por në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike erdhi zëvendësi i tij, Hysen Durmishi. Kjo asesi nuk pranohet nga deputetja e AAK-s Albana Bytyqi. Kështu që nëse vazhdohet, unë duhet me lanë mbledhjen. Faleminderit. Të gjitha kompetencat, përgjithësit për ish Ministrinë e Infrastrukturës janë të nivelit të ministrit të onë. Mbledhja me gjitha të umbajt. Këtu shqyrtua raporti auditimit për ndërtimin e rrugëve lokale dhe rajonale nga 2016 deri më 2019. Një prej çështjeve faktikisht më fundamentale është mungesa e mjeteve për shpronësim, do thotë fillojnë projektet pa pasur buxhet të ndarë për shpronësim. Me të gjeturat për projektet e qeverive të kaluara, u pajtua plotësisht Durmishi. Rruga kryesore nga Prishtina deri te QMI-ja, që është me 6 korsi, e cila nuk është shpronësuar asnjëherë, dhe cila nuk ka se lavrat shpronësimit fare. Ky foli edhe për cilësinë e tyre. Tha se ka pasur rast kur metri katror i asfaltit ka kushtuar 5 cent. Durmishi tregoi çfarë kanë bërë për sigurimin e cilësisë të punimeve. Ne kemi kontraktuar 2 laboratore private, të cilat do të kujdesen për garantimin e cilësisë ndërtim të rrugës. Në rast dyshimi për rezultatet e laboratorëve të kontraktuar, ky tha se mostra do të dërgohen jashtë vendit.